Jemi rikthyer sërish bashkë sot në Express flasim për programin BREK i cili ka nisur implementimin në Kaçanek. Ky program ka për qëllim zhvillimin pozitiv dhe fuqizimin e të rinjëve atje. BREK implementohet nga organizata CDF. Me ne në studio për diskutuar rreth kësaj është Labinot Bajrami, menaxher i programit. Labinot, mirë se erdhën Express. Mirësi që është falendit. Visar Peja, koordinator në organizatën CCPA Kosova. Mirë se erdhe. Dhe Kushtrim Kojliqi, drejtori ekzekutiv i organizatës Integra. Mirë se erdhe, Kushtrim. Çfarë bën atë? Do të flasim në përgjithësi për këtë projekt, por Labinot fillimisht tregona se si është menduar zhvillimi pozitiv i të rinjëve dhe fuqizimi i të rinjëve në Kaçanek përmes këtij projekti. Po, faleminderit për ftesën, Adelina. Organizata CDF ka themelu një program BREK që do thëtë Building Resilience in Individuals and Communities in Kosovë, që ka për qëllim, që shtatë dhe ju, fuqizimin e trive dhe komuniteteve për mes organizimit të aktiviteteve që kam për qëllim zhvillimin profesional edhe personal të trive në komunat Kaçanek edhe Ferizaj. Programi BREK është në fakt i përbon prej dy si projekteve të veçanta. BREK ne që është i fokusum që thash me nxans me organizimin e aktiviteteve me nxans shkolla fillore dhe të mesme në Kaçanek, ndërkaq BREK 2 është i fokusum pashtu me nxans shkolla fillore dhe të mesme, por në komunën e Ferizajt në për shkollat caktume. Zhvillimi pozitiv, do me thonë pjesë aktiviteteve, pjesë iniciativa tona në Kaçanek, ka për shembul aktivitetet sportit, na të djelen, për çka do të fletë visari edhe pak ma zhanimisht, e kemi turnijën e parë, ku kemi themilu 12 klubet futbolit, edhe do të organizojmë turnijën e parë. Do me thonë ideja është qëllimi i organizimit të programit BREK prej CDF-it është do me thonë që t'ju ofroj trive hapsira, alternativa për ata t'u angazhuar edhe për t'u zhvilluar pozitivisht. Do me thonë për t'ju shmong influencave negative, dihet se zhvillimi pozitiv edhe angazhimi për mes sportit apo aktiviteteve tjera si teatri, arti, muzika apo edhe trajnimet profesionale janë të rëndësishme, por dihet se ambientin në Kosovë është jashtëzakonisht ka faktor shumë negativ që ndikojnë shumë negativisht në zhvillimin e gjithë neve, po posaçërisht trive. Me këtë rast, do me thonë, na po organizojmë qështash turnire me nxansë shkolla fillore të mesme, kemi klubet të teatrit edhe të muzikës që organizohen nga organizata jonë partnere Integra. Pastaj do të kemi trajnime profesionale në fushën e teknologjisë informative dhe të ndërmarrësisë që do të organizohen nga partneri jonë ICK. Pastaj do të organizohen edhe kështu Innovation Competition, këto panajiret e punësimit, e kështu të ngjashme. Kushtrim, Labinoti të regoj që janë të përfshirë fushat të ndryshme, si kulturë, sport, muzikë e shumë aktivitetet tjera, por cili do tjetë roli Integras në BREK? Po, na e kemi një komponent aty që ka të bëjë me artin edhe ka të bëjë konkretisht me dy fushat artë që është teatrë dhe muzika. Fokusë jonë është me përnu në Kaçanek edhe na aty në Kaçanek kemi me i themelu dy theater clubs apo klube teatrore dhe një klub muzikor cëllë me ata tri pjesëtarë të në klubeve kemi me bo prodhime të ndryshme së qofë teatrore, qofë muzikore. Në aktivitetin e parë vetëm kemi njësë të ashtë sa kohë edhe është ka shkën shumë mirë, është ka një entuziazëm të madhë atje, është një atmosferë fantastike me ata tri atje. Na e kemi fillu procesin e provave edhe procesin fillimisht e kemi dhe themelu klubin e parë teatror, se kështu e kemi edhe në bazë të planit asional që shkemi vepru, do me thonë njëherë përnojme me një klub teatror, tani e përnojme me një klub muzikor, tani e përnojme me klubin e dytë teatror. Jemi duke i parë, faka shumë edhe disa prej pamjeve atje. Po, jenë edhe disa pamje që, po më duke të përnojme pamjet e audicioneve, këto e pamjet e provave. Është një proces shumë i mirë, është një proces, si më thonë, është work in progress, është një punë në progres, sot me ata tri kemi me përdhu një shfaqe, ku ajo shfaqe kam i pasë përveç premierës, kam i pasë edhe 15 repriza, ku krejt trit, ideja është krejt trit e Kaçanikut me kalu edhe mi pak këtë shfaqe. Kjo e njëjta kam ndodhë edhe me klubin muzikor edhe me klubin e dytë teatror me shkollën tjetër respektive që është në Kaçanik.
formatit që po punohet konkretisht në teatr dhe tash që jemi që të vlugën e punës, është Forum Teatr, është një format i veçantë i të bomën i teatr, edhe është kuptohet është një koncept totalisht i ri për atatri, sepse fati keqë është sistemi jonë arsimor nuk parashe shumë aktiviteti post-shkollore apo after-school activities, se më rëzi fjale me kurikula. Kështu që edhe pse me ligjë, edhe pse me regulore këto shkolla ishin dashme pas aktivitetet tila, për shkak rrethanave të ndryshme, qoftë financiare, qoftë mungesës kapaciteteve, tjere tjere, këto aktivitetet pas shkollore mungojnë. Një farë forme, na jemi ka i bojmë, ka i mushim që do zvrastina spakun komunën e Kaçaniku dhe të Ferizojt dhe i sa egzistojnë. Visar, CCPA Kosova është vokësuar në sport, pra du të bëjë fuqizimin e të rinjeve në aktivitete sportive duke vequar futbolin. Kështu që tregona si ka shkuar gjatë këtyre ditëve procesi i punës me të rinjtë atje? Po, është dhe më thonë, kemi fillu që 2 muaj edhe CCPA Kosova si organizat jo qeveritare dhe humanitare, që shtu kemi të shkrume. Ne kryesisht të kemi projektin e futbolit fëmijëve si target, edhe projektin të cilin ne implementojmë është Open Fund Football School, që në Shqipi bje shkollat të futbolit të apra për argëtim apo zbavitje, ku faktikisht në ato shkolla nuk kemi dëbajmë me përforcim të individit në aspektin profesional, sa kemi ma shumë qëllim arktimin e thmive, që të shoqënohen bashkë, do më thonë ato nuk ka dalim aje vajzë apo djallë, futboli o për të gjithë, jemi qëtërim gatin të në Kosovën, është një organizat që funksionën në Bukur Mati 2009, edhe bas të përzgjede që nga ka po CDF-i, tash ne po implementojmë këtë projektin e sportit në përshkollat fillore të Kaçanikut, që në 12, edhe në takimet që i kom pas me drejtorat e gjitha shkollave, edhe arsimtarët e edukatës fizike, më të vërtet në Kaçanik është një entuziazm i madh i punës me fëmi, edhe shka kësha pas dëshirë që përmes të emisionit i përgëzaj edhe drejtart, edhe arsimtarët e edukatës fizike që më të vërtet për pas që nga kanë pritë mirë, vret edhe e angazhimi edhe ajo puna që bojnë më fëmijë është dishka që ja vlenë mu përmenë edhe një bravo e madhe për gjitha ta, shka është dishka shumë rëndësi që duhet me cekë se në atë rajon edhe futboli femrave shumë i zhvillunë dhe njëtë në kohë neve që me kemi tri ekipe që veqen praqit për të turnirin e djeles edhe me shpresë që në turnirin e arshëm kjo numër jo që do të dyfishohet po ka mundësi me kalu dhe numër në gjarë sepse ka interesim mjaft madh të shkollave që të kyqen edhe vajzat futbol shkan ashta për një mentalitet tonin pak ma patriarkal u konë ma e vështirë me bindë vajzë me lujtë futbol tash ajo përmdogët që nuk po egziston mu edhe pas një punë 2 mujore, dhe më thonë, ku edhe vetë projekti e ka pas që procesi arsimor nuk bënë, më u pëngu gjatë ditët javës, zakonisht këto i gënë zhvillu ditët shtune, ka pas mundësi edhe të djelen, kur s'ka mujtë shtunen, edhe dhe i tashti muna më thonë që i kemi afru gati 96 aktivitete nëse i pjestojnë për shkolla 12, edhe nëse i pjestojnë për javë më ndajnë 8. Është diçka shumë e veçantë, me masoviteti, dhe më thonë, që ka pas interesin tjarë zakonëshëm, po të njëtën kohë dhe du të me falendru këtu dhe CDF-in, sepse me përzgjedhjen e pajisjeve që i kanë bo, dhe më thonë, i kanë gëzu shumë ata fëmi atje, dhe përshka kemi marrë levdata dhe personalisht për kvalitetin e pajisjeve, shka ka qenë shumë rëndësi për ata, se në basë përvojës, qytetit Kaçanikut dhe gjitha donacionet që kanë shku gati, si më thonë veç, dëbojmë dishka si donacion të janë gjesi me emnin edhe, a këtë donacioni që sigurit CDF-in këtë rast, ka qenë mjafti mirë dhe për ata fëmi dhe për ata mësus që kanë me vazhdu ma ato pajisje edhe pas projektit, se dhe më thonë qëlimi ka qenë që mës tjetë pajisja vetëm për projekt, po tjetë e vlefshme edhe mas projektit, sepse ata do të vazhdojnë me ushtrime, të djelen nëse nuk është herët me prononcu. Jo, sigurisht nuk është herët me prononcu. Të djelen ne planifikojmë, jo që po planifikojmë, po gjitha planet jo në vi, edhe vetëm po presim ditën e djele në stadiumin e qytetit Kaçanikut, i cili është i vendosën në fshatin Stagov, Besnik Beguca, quhet stadiumi. Pra jo, orës 8:30, fillojmë, dhe më thonë,
më umbledh e prej orës 9 starton edhe turniri si më thon mënyrën sirtare. Turniri duhet përmendur që realizohet mes klubeve që janë realizuar në përshkolla dhe në shkolla fillore, domethënë 12 shkolla fillore që janë shpërndarë bën 10 fshatra, edhe në komunë Kaçaniku të qytet më janë 2 Bobi dhe Kaçaniku. 10 atjera vinë në Stagov, edhe do të ketë domethënë turnir me karakter garus, do të shpallet i vendi i parë, vendi i dytë, vendi i tretë, ka shpërblime. Fëmijët është ja vlen më atë se çdo ekip nga donatori është furnizuar me ndresa sportive, domethënë secili ekip e ka atë uniformën e vet që do ta prezantoj edhe shkollën e tij. Është stimulim i mirë në kur vlerësohen në fund për punën që kanë bërë. Po sigurisht edhe kur është plus fundi i vitit, tash fundi i vitit shkollor që bën si një farë çeshrie, ashtu mbitor se definitivisht gjatë tën vitit të dhe lodhësh për mësimeve, sigurisht. Jo vetëm fëmijët, po ndoshta edhe arsimtarët vetë. Problem final. E kjo është një farë shpërblimi jo vetëm në aspektin me material, por pak edhe shpirtënor, se vjen atë edhe arktohet për një ato 5-6 orë sa do të zgjat. Lavinot dhe kushtrim, Vistari tregoi që ka pasur një bashkëpunim shumë të mirë si me arsimtarët e edukatës fizike, po ashtu edhe me nxënësit, por nëse flasim për programin në tansi, si është prit nga qytetarët në Kaçanik? Po ndoshta për pritjen se si është. Sepse vërtet ka pasur një gjallëri gjatë këtyre muajve sa ju keni punuar. Po edhe jemi besoj veç në fillim në kuadër të programit BRIC edhe të projektit specifik për Kaçanik, janë parapam edhe disa kështu ngjarje kulturore arktuese që do të përfshijnë ndoshta edhe jo vetëm nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme, por do të përfshijnë edhe komunitetin më të gjan për natyrën specifike të këtyne ngjarjeve nuk kemi vendosur ende, por me siguri se do të kenë raste edhe për shembull këto shfaqje teatrore edhe klubet e muzikës që të marrin pjesë, shumë thonë të bëjmë kështu një ngjarje pak më të madhe, pak më të ngjallshme për krejt komunitetin e Kaçanikut aty. Pastaj do të ketë që ende nuk ka filluar edhe puna me prej organizatës ICK që do të përzgjedhën disa nxënës të shkollave të mesme në Kaçanik, që janë dy, edhe ata do të kalojnë përmes një trajnimi të qështash ma heret teknologji informative dhe ndërmarsi, pastaj ata do të trajnohen, pastaj do të marrin pjesë në për këto si do panaire gara, ku do të konkurojnë me projekte tyne, do të kenë mundësi për të apliku për fonde të vogla tek organizata jonë CDF, pastaj na do t'i vlerësojmë ato projekte së bashku me partnerin ICK, se sa janë të qëndrushme. Do me thonë, po synojmë t'ju japim të rive mundësi që të shohin për te i letë themi kështu një farë krimit, një izolimi ose një ide të izolimit se nuk mund të bëhet kur gjë, edhe ne po dojmë të dëshmu që jo me shumë pare mund të bëhet diçka, kur kemi për shembull edhe partnerë dhe organizata që din se çka bëjnë, e din punën e vet që mund të rrit për shembull trajnohen ose targetohen me një shumë për shembull Visari e përmendi tha janë ble pajisje prej organizatës tonë, ti them drejt këtë është nuk ka janë kualitet, por nuk është shumë e thon sasia e madhe e pajisjeve. Ne gjithashtu do ti restaurojmë spako edhe dy fushat jashtë me të shkollave atje në Kaçanik, por me rëndësi është që, si me thonë, të organizohen aktivitete ku të rritë prej zonave të ndryshme, prej shkollave të ndryshme, të kanë mundësi sa ma shumë që të bohen bashkë, të arktohen, është jashtëzakonisht për zhvillimin e trive, është jashtëzakonisht i rëndësishëm arktimi, jo vetëm kënë, si me thonë, ndoshta obligime në shkollë, po të kanë edhe mundësi për mu arktu, e sidomos kjo kur ndodhë ndoshta në fund një viti shkollor, mas Bajramit, që së dashë sot Bajrami, edhe është besoj një ngjarje mirë për ata, mundi mirë për vetën, edhe mu arktu me njani tjetërin. Po besoj që Briku du të më trajtu si një injekcion i fuqishëm i komunës Kaçanikut. Komuna Kaçanikut është si këtë komuna tjera jashtë të Prishtinës që thuja se në të vdek ta në aspektin e aktiviteteve. Jo vëndë aktiviteteve në shkollë, po në përgjësi aktivitetet si kulturore dhe sportive ju në dëvarë. Kështu që të marë parasuj që programi BRIC ka shumë komponenta, na prej a jemi ka edhojmë një iniksion prej disa kandave ku
që ta ti u bo një farë gjallënie mrena komunës. Ta ajo vrejt, ajo vrejt sepse angazhimi jonë atje është i përdiqshëm. Nuk është, si me thonë, shkon një herë, mas tre muaj dhe njerë jojo, është i përdiqshëm edhe prej gjithë partnerve, jemi ka bojmë një punë cëllë të tritë, peshojnë si platformë, për me u angazhu në këtë platformë, sepse me thonë drejtën, unë e vetë këtu, na tritë këtu edhe të Prishtinës, përve shkollave dhe kafiqave, nuk kanë shumë që ka me bo. Edhe kjo platformë, një farë formë është ka testohet në Kaçanike, cëla mund me qenë një model shumë i mirë dhe për komuna tjera. Me tërgu drejtën, qëtashtu folë, unë besho që nështë anas i program duhet me ndu edhe një komponent tjetër që ka të bëjmë avokimin, për me avoku për aktivitetet pas shkollore në këtë komunat e Kosovës. Sepse kuptohet që ndëshmëria jonë është sa kemi në ako 17 mujtë, 18 mujtë, 2 vjetës është me rëndësi, po duhet përbesoj me qenë një avokim i vazhdushëm për rëndësin e këtyn aktivitetet pas shkollore, sepse tri tonë përveç shkollës dhe kafiqet ku shkojnë tjetër. Nuk është kanë teatrë është zhvillu me në Kaçanik, nuk është ka aktivitetet sportive shumë dhe në Kaçanik, nuk është kanë kinema në Kaçanik, nuk është ka aktivitetet tjera në Kaçanik. Kështu që më përbesoj që një model i tillë që mund me rezultu ka potencial të madh, me rezultu i suksesshëm, me qenë modele dhe i komunave tjera, për komunat tjera, për njëjtën një kohë mund me qenë edhe si një platformë për cilën duhet me avoku në instanca matnarta kur mirën vendimet. Unë e di një fakt që edhe me regulore të ministrive të ministrisë të arsimit, tritë duhet me shku minimum 4 herë në vjetë, do më thonë shkollat dhe me organizu minimum 4 aktivitete jashtë shkollore, do më thonë mi qunë teatra, mi qunë sport. Kjo nuk ndodhë. Edhe kërkush nuk mundet, do me thonë, nuk është që mungon shumë baza ligjore, po atë bazë ligjore na duhet me marë, me forsirat, nështë ta me revidun që se ka nevoj, edhe me ju dhonë këtë në trive një platformë pas shkollore, se unë qëta shë e mbo baba, dhe unë qëta shë unë e që i djarin që tu në dëdonë, e shë një shfaqë, unë e shë sa edhe për fëmijën e vogël, se kam e hi mas një vjeti në shkollë, nuk kena që kam e bo, përveç se me qu me një shopping mall, apo me qu eventualisht një herë një javë në dëdonë, që fatkecësht edhe dëdonë, asë është mirë më mentalisht. U tha që jeni faktikisht duke realizuar shfaqen edhe po ashtu edhe duke u marrë me përvecimin e muzikës, kështu që si do të bëhet promovimi këtyre aktiviteteve? Faktikisht na kemi bo klubin e parë teatrorë dhe kemi pas audicionin, audicion ka pas shumë interesim, te për interesim. Kuptohet na kemi angazhu profesionista se në kanë marrë me procesin e krijimit shfaqës në metodën e forum teatrit. E kemi bo për zgjedhjen e caktume, tash jemi në fazën e provave. Ka qenë një idejë që fillimisht në odhon premiera tash të mëllon këtu në ditve, po me të regu drejten edhe trita tje dhe stafin profesionel që e kemi që vlerësun që ka nevoj ma shumë me bo prova. Do me thonë kjo për neve ke një indikacion që seminal prova dhe na kuptot unë e mëjtë shumë letë me raportu e këmë bo premierën, e këmë bo dhe 15 repriza dhe qaq, po keni interesim që me bo prova dhe kur kryjtë shkolla. Shkolla për katë se nga ka dhonë hapsiren, ka thonë, se me dhonë edhe në zonë, se të kanë qenë të komitit për kushtum që me punua dhe jashta orare shkollor, kështë na kemi me vazhdu prova dhe në qeshore dhe në korik. Në gusht kemi me pas pak pa udhë, sigurisht, edhe në 7 orë kemi me dhonë premierën dhe kemi me vazhdu me 15 repriza dhe para. Meni herë masane kemi me vazhdu me njëjtë metodologji edhe për grupin e klubin muzikor, ku po jemi ka negociojme dhe kemi emra shumë transition që dojna mishu prej Prishtinës apo prej veneve tjera, apo që jemi profesionista dhe që kanë me kontribu këtu. Ta kemi parasysh për neve shumë ka rëndësi, jo vetëm për interën, për besoj për krejt neve, angazhimi profesionistave në këtë fushë. Do më thonë profesionistat që kanë njohuri edhe për temën, po kanë njohuri edhe metodologjike për punën pedagogjike me ata fëmijë. Për shembull, për klubin teatror, na kemi zgjedhur regjisor Luzim Bucolli, është aktor, por që ka kryer një shkollë fenomenale në Amerikë për forum teatr. Dhe tash ai ka kapacitete shumë të mira me udhëheq në forum teatr, me prodhuar në forum teatr. Dhe për këtë arsye, unë jam shumë happy me këtë ekipin që kemi bërë. Visar, tham që të dielën do të jetë turniri, edhe jeni përgatitur me gjitha detajet sa i përket këtij turniri, e marr parasysh pak edhe kushtet atmosferike. Tash unë pi bën çdo herë me falëndrim, po ja vlen me falëndrim më të vërtetë. Këto këto përgatitje që janë bën bashkëpunim sigurisht me CDF-in apo edhe me komunën Kaçanikut. Një falëndrim të jashtëzakonshëm për drejtorin e kulturës dhe të arsimit Kaçanikut, zotrin Zahirin që më të vërtetë na ka dalë ndihmë dhe unë po them atë pi bën me falëndrim, po ja vlen kur e gjen një bashkëpunëtor të atij niveli ku do të thonë kemi paraqit kërkesën për stadium. Stadiumi është siguruar më njëherë prej komunës pasi që ishte në menaxhim të komunës. Ata kanë marrë përsi për çështjen e sigurisë, do të thonë me lajmëru policinë e Kosovës, po ashtu edhe me ambulancën e qytetit Kaçanikut e kanë siguruar, do të thonë ambulancë që do të jetë aty sa do të ketë nevojë.
tenda... Sigur për ndeshjet më dha që në kemë mobilizu. Po, duhet sepse është një të bim bukur, kanë me qenë 180 pjesë marse aktiv, do më thonë, që kanë me lujtë futbol. E të marrë dhe për stafin për cjellës aty atë ditë dhe plus shikust, mu ma mërmene që dhe ta kalojmë 600-700 njumin, edhe shpresoj që dhe ta kalojmë, sepse me të vërtet ka e honë turniri. Tendat janë siguru që nëse bjeshime pas ku me himu strehu në zansat, është siguru zërimi me thonë drejten kom pas dëshime, bo jo ekskluzivisht futbol për arsye se mu më kara pak më shëtit edhe unë kam qenë prezent kur ka lujt ndeshja futbolistike në Washington DC, Kanada me Shtetet Bashkuarat Amerikës, ku kanë lujt ekipet atë femrave, edhe unë mund am ju tregu drejten që prej 90 minutave, unë e veç 10 minuta kom mujt me pa ndeshjen, 80 minuta unë kom këshu shaka botë në për stadion, qëfar zbavitje ju ofrojke shikuzve në stadion mrena, gjatë lojës që më përthëm u bë kë gola, nuk e shisha gola, të këshisha përboj njerëzit që ishin me, më sëthëm, qindra veç 10 animator që zbavitëshin publikun, dhe më thonë, mësë më të bë bajat loja. E tash e kena siguru dhe zërimin me një DJ, dhe tjetë atë edhe një DJ që në pauzat dhe të kjetë pak edhe zbavitje muzikore për mamë Armenia. Kështu që ushqimi për fëmijë është e sigurun, për i donatorit pijet po ashtu, mendojmë që do të jetë mirë, shkoha nuk më mërmendën që kam në aprish sepse qëllimi është i mirë, kështu që edhe mundem mja që unë lutje Zotit sot për Bajram, dilën bënu i fort mos na çosh ju ndem as ditë. Kështu që më mërmendja do të jetë mirë, do të shkojë mirë. Edhe nëse bjeshi nuk më mërmendja që do. Nuk para problem sepse ka shumë ndeshje që luajë. Jo, nuk do zgjat, shiu më mërmendja. Mirë, po shpresojmë që më të vërtet do të jetë një ditë shumë e mirë. Jeni mobilizuar që të ketë publik të paktën edhe nga qytetet e tjera dhe jo vetëm nga Kaçaniku. Është e rëndësishme ndoshta që të shihet puna edhe prej vendeve të tjera. Për ato kish shumë më mas ofrimi që kish pas Ferizoj. Më mërmendja, shpresoj se domethënë gjysa e përgatitjeve për çto janë prej Ferizoj, kështu që nashta do të ketë një hunë dhe ka Ferizoj për marrëdhënë të Stagov. Po të jetë koha mirë, tash e po kthehem prapë te koha, po të jetë koha mirë, shpresoj që do të ketë për qyteteve të tjera. Adelina ishte ndërlidhë pak me çka tha në visorje dhe kushtrimi më herët, gjithsesi ndoshta mos me tepru me falënderime, por me të vërtetë kemi pas një përkrahje dhe bashkëpunim shumë të mirë edhe për i kryetarit të komunës qysh prej vitit kalum kur kemi filluar me i themelu kontaktet e para me ta dhe me u njoftu me projektin edhe prej kryetarit Besim Ilazi edhe prej drejtorit kulturës edhe arsimit zotit Zahir Doda edhe zyrtarve tjerë edhe drejtorve shkollave. Po çka kisha pas shef ndoshta me theksu diçka çka tha kushtrimi, domethënë që është ai kemi pas një qëllim për shembull për fillimisht idenë me realizu premierën e parë që tash dikur në qershor për klubin e parë teatrit, mirë po programi Brick edhe projekti ky në veçanti është shumë i bazuar tek nevojat e vetë nxënësve. Nuk kemi ardhur me këto ide të hajde po organizojmë sport, hajde po organizojmë teatr, mirë, po para prakesh, para gjatë sajmi. Duhet që e bërë ndo një ullum tem para. Po do me thonë, CDF ka qenë një periud rrëth një vjeqare sa ka apliku për këto funde, do me thonë, para arsit e mi kanë qenë komunikim të vazhdushëm me kushtrimin, me visorin. Kemi vërë disa fokus grupe, kemi vërë disa analiza atje, më falë që bëndë prej, po kanë do me thonë që është shumë rrasë që në përmen, e që në dizajnu këto aktivitetin, në dizajnu të u bazun të sot dhana që mbo disa holumtime me fokus grupe me metodologi caktume. Dhe për këtë arsye na kemi ardhur deri te këtë lloj shmëri të aktiviteteve. Fal. Po, domethënë është shumë e rëndësishme që në fushën e intervenimit të quajmë ashtu kur punojmë me njerëz, se nuk mundna na me shkuë dhe më u tregu se cilat aktivitete, çfarë lloj aktiviteti janë të rëndësishme për ta. Mm-hmm. Këtë rast domethënë edhe projekti është edhe donatori në këtë rast është mirë kuptues kur kemi nevojë ne varësisht prej gjendjes tërë, nëse vlerësojmë domethënë nëse nxënësit janë të interesu me i zgjatë provat e tyre edhe gjatë verës, për shembull këtë rast Luli, që është udhëhecë dhe që mirët me nxënësit, do me thonë ai shkon për tej kontratës të vetë, do me thonë nuk është i detyrum që të shkoj edhe atje gjatë verës që atë bëjë mirë, po me të vërtet edhe nxënësit atje unë kam qenë një herë se jëmë konë gogja i zonë me punë administrative në këtu në zyren të CDF-it, mirë po atje tritë janë qash aq energjik, aq din me punu, vetëm ju
kanë nevoj për mbështetje. Edhe për derisa ne të mundemi edhe qëllimi I programit BRIC të CDF-it është të aplikojmë për funde gjithandej ku ka edhe të organizojmë aktivitete jo vetëm për tri, por edhe për kategori tjera, ndoshta matë marginalizume në Kosovë, që të organizojmë aktivitete të ndryshme dhe do me thonë të t'i fuqizojmë tri, t'i fuqizojmë të grupe që të nxjerrin ata më të mirën që kanë prej vetes edhe do me thonë të kontribuojnë në zhvillimin e Kosovës. Shumë përshkoj me falënderime dhe këtë falënderime një të meritume pa diskutim, po më duket që edhe komuna ka qenë me fat që mi pas të dhona këto aktivitete me një periudhe edhe këtë dinamik të aktiviteteve që e kanë atje edhe besoj që komuna tjera, si më thonë, kanë me në mirë prit kur dhe të shofë që kam e qenë nevojshme në mirë të rinu atje. Një gja që është shumë rëndësishme më të cekë është që po është rëndësishme zbavitja të rive, po është shumë rëndësishme edhe zhvillimi personalit të në të rive që mi u qasë njërë kritike fenomeneve cëllat I rëthojnë ata. Edhe këtë mundësi e jep platforma e teatrit, forum teatrit. Do me thonë, përveç se është punë në progres, edhe gjithë shka botë në progres, aty trajtonë edhe qështje dhe problematika cëllat jënë me interesat dhe në të rive. Do me thonë, po, zbavitja është rëndësishme, po të njëjtën kohë na mundohemi mi a zhvillu edhe atë sensin kritik këtu në trive që herdo kur me pas mundësi ata me gjiku vetë, të pa ndikun për rrethanave apo komunitetet apo mentalitetit patriarkal që e përmeni edhe visari. Kjo është rëndësishme, po zbavitja, po të njëjtën kohë edhe ky zhvillimi personal edhe qasë dhe më zhvillimi personal edhe sensi kritik këtu në trive shumë rëndësishme spaku për komponentën tonë. Krejt në fund, përmendët që ka fillua që do të zgjerohet edhe në komunat e tjera dhe cilat janë planet, po Skaçaniku, si do të vazhdoj tutje këj projekt? Do me thonë, na që shtregova, BRIC Nishi është I fokusum në shkolla fillore dhe të mesme në Skaçanik, ndërsa BRIC 2, tash jemi në fazën e përgaditjes dhe themi të finalizimit kështu të krejt projekteve, do të realizohet në për gjitha shkollat ose shumisën e shkollave të mesme në Ferizaj, edhe me disa shkolla të caktuara, sepse është një grant më I vogël dhe nuk mund t'i përfshijmë, edhe Ferizaj është komunë më e madhe, dhe me disa shkolla caktuara fillore në Ferizaj. Do me thonë, do të ketë aktivitete me nxënës të shkolla fillore që partneri jonë organizata për studimet avansuara fit, do të bëj, do të themi kështu, ngritjen e vetëdijes rreth rreziqeve që paraqiten prej internetit, pasta e kemi gjithashtu partneri organizatën KYC, Kosovo Youth Council, Këshilli I Trive të Kosovës, cili do të krijojmë grupe vullnetare në për shkolla të mesme në Ferizaj, do t'i trajnojmë ata, do t'i ofrojmë trajnime se si për shembul bëhet mendimi kritik, si bëhet vlerësimi nevojave, si shkruhen projekte dhe ata do me thonë do të kryojnë se cila shkollë nga spaku një grup vullnetar në nxënësisht 10-12 persona edhe do të shkruajnë kështu projekte edhe do të aplikojnë prap tek ne CDF-i për funde të vogla, do me thonë rëndësia është këtu që ata të angazhohen dhe të implementojnë këto projekte, por jo për vetën e tyre, por të implementojnë këto projekte në komunitet, ndoshta në shkolla fillore, ndoshta në komunitet dikun tjetër, nuk dojmë spedimi para gjyku se me qëfar ide do të vinë ata tri, mirë po qështa kushtrimi, pjesë e programit BRIC nuk është vetëm arktimi, mirë po arktimi në aspektin e shkolla fillore është ndoshta merë një rëndësi pak matë madhe, ndërkash që këta të shkollave të mesme dhe sidomos maturantët klasëve të 12-ta, jemi të fokusum që në gjitha aktiviteteve të zhvillojmë aftësit kritike të tyne, të zhvillojmë aftësit të tyne për që ata të mund të bëhen zëtë e vetës, ndoshta të vetë punësojnë, për të njëtë në kohë dhe duke ju fru disa mundësi që ata të realizojnë ato ide që I kanë. Ne ardhëm drejtë fundit të bisedës, ju falenderoj shumë që ishit pjesë e ekspresit sot. Shumë falenderoj. Shihemi sot 3 muaj, 6 muaj. Shihemi së shpejte.